Gjysma e këtë dyshën e dytë e, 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 e bisedës po? Ka varjuar për regullimin e procedurave Sepse ne do të kemi të bëjmë me shumë arrestime politikanësh mm -hmm. Dhe këj standart në nëzirë është përmendur dhe kapituli, grup kapitulli i, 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 i hapjes negociatave, po? që me këto metoda mm -hmm. ne shkojmë shumë largë dhe nuk shkojmë drejt Evropës, po? Kapitullin 23-24. Dhe një tjetër që unë ta kam treguar, edhe një herë tjetër këtu në këtë studia, dhe tani na vjenë rëndë që ti përsërisim, që në neni shtatë i ligjit policisë shtetit, policia shtetit Shqiptar ka zgjedur policimin demokratik, pra në ligjin 82 2024 i cili bazot në 12 parime, pa, i kemi që ta kam thanun, mm -hmm. barazia para ligjit, pa. Proporcionaliteti, mos diskriminimi, mm -hmm. respektimi lirive drita dhe themelore njëriut. Dhe, kur është bërë debati, po? janë përmendur këto, cilin nga parimet kë është zbatuar në arrestimin e lirmets. Ndaj dhe i thash, Zotit Blushi, që mu nuk ëmë dhimë se t'i lirmeta ma shumë se Tedit. Mi prapë, se nuk e nga në bërë, të nga këta e shumë po. Sëpse Tedit është bashkë luftetar dhe bashkë është... E, zyrtari lartë i partisë liris. Ha? Ama, i lirmeta ka zjedur dhe juristë të tjerë. Ditën e dytë du të kishin mbritur me, me, me kalzim, me, me, me ankimim në, në gjukatën, jo me kalzim falë, me ankimim në gjukatën uh, Gjëkërkohë... Gjukat e kanë kundërshtuar me sa di unë gjukatë. Për procedurën parë, pa, për pasës... E, e kanë kundërshtuar... Ore, kjo është mendimi, mu s'kom dikë po, procedurën të mimi... tue. Pra, ankimimi Nuk në, në gjukatë për procedurën e ekzekutimit të urdër ndalimit. Sepse, sepse, policia e shtetit, në mënyrë ka dhe unë jam habit, kur ka thënë Ministri Brenshëm nesër, ditën e nesërme, që në arrestimin e lirmec janë angazhuar forcat më të specializuara për, për arrestimet, forcat levise operacionale. Forcat levise operacionale në mënyrë kategorike nuk përdorën për këta. Okay. Atëhere, ata mund përdojnë vetëm kur kemi me persona me rëzik shmirit lartë, të armatosur, që për neutralizimin e tyre kërkohen strukturat posaqme që din njohin artin e të luftuarit kurse Ilir Beta kështë të qënë ishë presidenti. Kështë të qënë në Kosovë... Ne, ne, ne do të ndjekim po kthe... me, me, me shumë kujdes, do të shemë si qëfar të ju thoni, sepse kërësisht qëfar keni thënë në këtë studio ka ndalë me, me ditë më vonë, jo, dhe nëse kjo është un, e vërtet që ka i qënë, sigurisht që me këtë përtu në konsiderat këtë që po të themë sot dhe këtu. Nëse nuk është e vërtet, unë baj përgjësi dhe shkoj në gjithdo përkori dhe gjyk është shkelur procedura dhe vendimi i Gjëgëkohës mm -hmm. për ndalimin e lirëmetës, sepse ka urdruar tre struktura tjera dhe është përdorë një struktur tjetër. Dhe ajo që ka është tjeta, është që forma dhe mënyra e përdorimit këtyre strukturave, që këtë mund të bendi policë më mm -hmm. uniform, me distiktiv edhe me, me numër polici e tjere tjere, dhe jetë me të maskuar, mm -hmm. dhe i bët një pytje tjetër ju, përse keni kërkuar emrin? Asë n pras një qast, pa? nuk lejohet fsheja e suratit të policit në momentin e arrestimit të këtyre loj zyrtarve. Ti mund të përdorish këtë metodë mm -hmm. operacionale vetëm kur je në teren, pa? kur je kundër personave me rezik shmirit lartë dhe, dhe në në grupeve terroriste. Por nëse ne do t'i shkojmë me maske ishë presidentit Republikës, nuk është asni standart për policim demokratik dhe nuk është asni standart për një polici që shpreson të aderojnë bashkimin e vërgjë.